Në fakt, tasëm nuk u bë. Bile edhe në shtypin e huaj është shkruetur që pritja që u dha në Hotel Dajti me rastin e festave të çlirimit të vendit dhe ardhjën e qeverisë në Tiranë, është herë e parë që unë e mveri më mori në kra edhe u shpalë, si thuash, si gruaja e tia. Por edhe kanë shkruetur që kjo pritje që e dasma e mverit. Ajo nuk që e për dasmën të mverit. Në fakt, e mveri refuzoi të bëhe dasmë, a ne e donte të bëndë edhe motat, kishin planifikuar të bënin dasmë, por e mveri atyre u tha, jo, tha, neve nuk mund të bëjmë dasmë, se akoma kemi dhimbjen e shokëve që kemi lënë në luftë, tha, nuk në bënd zemra për dasmë. Kështu që ai nuk bërë gjë, po këta nuk hoqën dorë nga disa rite që ka zakon popullë hynë, prandaj vendosën që të më marrin si nuse, i kërkuanin e merit makinën, edhe ai nuk u adha makinën, edhe këta morën një landon, që të thuat, një pajton të rjepur, edhe me një kalë, dhe më thënë si të ngordur me kokurur edhe me kocka jashtë, edhe erdhën të më marrin në shpinë time. Nuse ishte veshur me një gjaket partizane, edhe u bën ato ceremonit në mes krushve, edhe më dërguan në shpinë, e më vedi që sa e i kishim organizuar për të banuar. Në fakt e mveri nuk ishte farë në shtëpi që të priste dhe për neve ta marrish, ishte një rritje artificiale, se neve në fakt ishim martuar edhe nuk ishte nevojshme që të bësh, po si do qofta të bënë shkëmpirë dhe ca dhurata për nusen edhe në mes krushqve. Edhe kështu që dasëm nuk u bë, por në një jashtë, si së thatë, në një janartë të 25-ës, ishte vitiri, u organizua ceremonive. Harrova të them që vitin e ri, unë dhe mberi, në mbrëmje e kaluam, do me thënë në 10-orë të 31-ës, kaluam bëmësa vizita në shpinë oficerave, ku Rinia, Bashkimi Rinisë organizon të një mbrëmje balo, si të thuash, ndejem pak atje, pak shkuam në teatrin e kombëtar, ku ishim mbledhur gjithë artistët, ndoshta edhe personalitete tjera të kulturës, shkrimtarë të tjerë, dhe pastaj erdhëm në familje, pak, ndejem pak, edhe pastaj u tërhoqim në ambientin tonë, në dhomën e dashur të Gjumit, ku pushonim edhe ku kemi fjetur gati 30, jo gati, tamam 30 vjetë të jetës tonë.